بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. مئة من الله تجد مشرف بيت مشرف يعطيت فالدريمة مثل تايم فيتو برا الله من مدى اللوار فاجة مشرى الله جوشن ببرفيد محمد بفامين نتيت باستر مشاقة تيت زيثور لمن تجد تدرقوا الله جلشان هون Tëndëra të gjuhës dhe shikuës të rrët televizionet të në drejta Kur'anit, ju përshëndes më përshëndetin e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, pa që më shëa dhe begatit Allahut që ofshin bio. Për ditën e sotme do të flasim rreth temës mënyra kuranore e marrëdhënieve me të tjerët, me njerëzit rreth nesh. Në ajet 109 të surës Tauba, Allahu i madhëruar thotë, cili është më i mirë, ai që themelet e godinës së vet i vënë në përkushtimin ndaj Allahut dhe në kënaqësinë e tij, apo ai që themelet e godinës së tij i vënë në bregun e kryer dhe që rrokulliset me të në zjarrin e xhenemit? Allahu nuk ai udhëzon në rrugë të drejtë popullin e padrejtë. Pra mënyra kuranore e marrëdhënieve me të tjerët është ngjyrosur në mëshirën e Allahut. Ajo ndërthur dhe dallon mes arsyes dhe emocionit, ndërmjet inkurajimit dhe friksimit, midis pranimit dhe refuzimit, midis marrëveshjeve dhe mos marrëveshjeve. Kurani pra sqaron metodat e mëshirshme të sjelljes me të tjerat dhe i ka bërë ato pas për besimin që nuk mund të ndahet prej tij. Ndër këto metoda janë, si më poshtë, e para është dialogu dhe diskutimi më i mirë. Pra, është dialogu dhe diskutimi është gjuha e komunikimit dhe ndërveprimit të ditës së sotme, sepse Kurani mbështet te fuqia e mendimit dhe te mendimi i forcës. Mbështetet tek mendimi që mbart dëshminë dhe provat e tij me vete, sepse ai pajtohet me intelektin, është në harmoni me natyrën e pastër dhe plotson të gjitha nevojat dhe aspiratat e mira të njerëzit. Në ajet 108 të surës Yusuf, Allahu i madhëruar thotë: "Thuaj, kjo është rruga ime, të ftoj drejt Allahut me dituri të plot, unë dhe çdo kush që më pason mua." Dhe në surën 100 në ajetin 111 të surës Bekare, Allahu i madhëruar thotë: "Thuaj o Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, nëse është e vërtet ajo që thoni, atëherë sillni argumentin tuaj." Prandaj, ne e shohim në Kur'anin pra e shenjt një dialog dhe debat midis profetëve dhe popullit të tyre që kundërshtuan të vërtetën dhe u mbytën në pavërtetën. Pra një debat midis profetëve që kanë ardhur nga Allahu xhaleshanuhu midis profetëve dhe popullit të tyre. Pra Kurani thot se debati i mirë është gjuha bazë për thirrjen dhe për ndërveprimin me të gjithë palët. Këtë gjë e shohim në ajetin 124 të surës Nahl, ku Allahu i madhëruar thot: "Thirr në rrugën e Zotit tënd me mençuri dhe këshill të bukur, dhe diskuto me ata në mënyrën më të mirë." Në ajetin 46 të surës Ankebut, Allahu i madhëruar thot: "Diskutoni me ithtarët e librit vetëm me mënyrën më të mirë." Pika e dytë në lidhje me mënyrën kuranore e marrëdhënieve me të tjerët është përqendrimi në pikat e bashkimit dhe bërja e tyre poshtë i marrëdhënieve tona. Në ajetin 64 të surës Ali Imran, Allahu i madhëruar thotë: "Thuaj, o i tharët e librit, e jeni të bijem në një fjalë të përbashkët mes nesh dhe jush, se do të adhurojmë vetëm Allahun, se nuk do të shoqërojmë atij asgjë në adhurim, dhe se nuk do të mbajmë për Zot njëri tjetrin në vend të Allahut." Në surën Ankebut në ajetin 46, Allahu i madhëruar thot dhe thoni: "Ne besojmë në atë që na është zbritur neve dhe në atë që ju është zbritur juve. Zoti ynë dhe Zoti juaj është një dhe ne atij i nënshtrohemi si musliman." Pra gjërat që kanë të përbashkë këta njerësimi nuk mund të kufizohen apo dhe të numërohen. Ato janë gjëra që çojnë në kapërcimin e hendekut dhe ribashkimin e njerëzimit, nëse u kushtohet vëmendje dhe bëhen poshtë të marrëdhënieve midis njerëzve. E kundërta ndodh me çështjet mos pajtuese, të cilat i largojnë njerëzit nga njëri tjetri dhe prishin harmoninë e zemrave. Pika e tretë, kujdesja për ndjenjat njerëzore duke mos i provokuar të tjerat. Në ajetin 108 të surës An'am, Allahu më dhëruar thotë: "Mos i shani i dhujt që ata i adhurojnë në vend të Allahut, në mënyrë që ata të mos e shajnë Allahun armiqësisht nga padia." Kështu, ne ja paraqisim të bukura çdo populli veprat e tyre. Pastaj, ata do kthehet në Zoti i tyre, i cili do t'i lajmërojë për gjithçka që kanë bërë. Të qenurit të cilëshëm dhe i dashur ndaj tjetrit, është i arsye që ai të kërkojë të vërtetën, të bëj kompromis dhe të praktisë gabimin që ai mund të ketë bërë. Në ajetin 24 të surës Saba, Allahu i madhëruar thotë:
O să iu, o să ne jemi në humbje të qartë. Pika e katërt, shuarja e flakëve të përçarjes dhe tharja e këndetave të tensionit, e kjo duke u larguar nga ignoranta, nga politeistët dhe duke mbyllur syt para sjelljes së tyre për të çrënjosur frikën dhe për të treguar atyre siguri dhe paqe. Në ajetin 55 të surës Kasas, Allahu i madhëruar thotë: "Dhe kur dëgjojnë ndonjë marrëzi, i shmangen asaj duke thënë: Ne kemi veprat tona, ndërsa ju keni veprat tuaja. Paqja qoftë me ju, ne nuk duam shoqërime me të paditurit." Në ajetin 199 të surës Araf, Allahu i madhëruar thotë: "Trego mëshirë, urdhëro vepra të mira dhe shmangu nga të paditurit." Dhe ajeti 106 i surës An'am është: "Prandaj, ndish atë që të ka shpallur Zoti yt. S'ka Zot të vërtet veç ti, shmangu prej dhëtarve." Dhe pika e fundit e temës për ditën e sotme është se fryma pozitive, ndërveprimi pozitiv, reciprociteti pozitiv njëkohësisht dhe këndvështrimi pozitiv janë të gjitha të mjaftueshme për të zhvendosur tjetrin nga ana e devijimit dhe armiqësisë në anën e të vërtetës dhe të dashurisë. Kjo është për shkak se dashamirësia pushton zemrat e pastra. Dhe në ajetin 96 të surës Mu'minun, Allahu i madhëruar thotë: "Largoje të keqen me atë që është më e mira. Ne i di mirë shpifjet e tyre." Dhe në ajetin 22 të surës Rad, Allahu i madhëruar thotë: "Dhe ata që durojnë për të fituar dashurinë e Zotit të tyre, që falin namazin, që ndajnë fshehurazi dhe haptazi nga ajo që ua kemi dhënë, ne dhe të, që të keqen e kthejnë të mirë, këtyre u takon shpërblimi në shtëpinë e fundit." Pra, Allahu xhaleshanuhu na mundsofi inshallah të jemi për të devotshmëve në shtëpinë e fundit, pra në botën tjetër. Inshallah të jemi për atyre që fitojnë xhenetin e Allahut xhaleshanuhu, të jemi pra profetit Muhammed, ehli betit të tij dhe uliat e Allahut xhaleshanuhu, pra më të dashur të Allahut. Inshallah na bëf prej punëmirëve gjithmonë, na ruaj, na beqatoft inshallah të gjithëve së bashku si umeti profetit Muhammed. Dhe tashmë ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatia e Allahut qofshin mbi ju.